Genta është një grua me pasion të madhë për ëmbëlsirat dhe surprizat. Me shumë dashuri për artin e kulinaris, ajo vendosi të hop biznesin e saj për përgatitjen e tortave, për ngjarje të ndryshme dhe realizimin e surprizave. Nga një ëndër që kishte prej kohësh, Genta e transformoi atë në realitet me përkushtim dhe punë të palodhur. Biznesi është duke ecur mjaft mirë, dikon unë punoj që 4 vjet e gjysë këtë biznes, po normal pa përkushtimin e bashortit, do me thonë që kam një përkraje mjaft madhe, jo vetëm për bashortit, por edhe prej dy prenderve të bashortit tem, të cilët i përshëndes shumë, të cilët bën një punë mjaft të shkëlqyeshëm për mbikëqyrjen e fëmijëve të mi, se unë jam nana dhe 3 fëmijë. Edhe pse kjo nuk ishte zgjidhja e saj primare në jetë, pasi që studimet i përfundoi për kimiste e biologe, por dyert të mbyllura për profesionin e detyruan të ndiqte një rrugë krejtësisht tjetër. Po, unë dua të tregoj që jam e diplomuar në fakultetin e edukimit, në departamentin biologji-kimi. Dhe për shkak të rrethanave që jetojnë në Kosovë, është shumë problem për mu qasë dikon me një punë dhe gjithmonë në mbëlsirat i kum pas pasion. Andaj kam kry një kurs intenziv dhe pastaj kam filluar me mbëlsirat. Talenti i madh që kishte për mbëlsirat i doli shpejt në pa. E kështu, biznesi sa i vogël filloi të kishte sukseset të mëdha. Jo, nuk them që du me lanë, ose po stagnoj, do me thonë këtu ku jam, po për momentin menoj dhe menoj që asë njëherë mos më ndalë, po dhe profesionin, do me thonë fakultetin që e kumë përfundu, kam qef dhe në profesion të emin me hi me punu dikon, ndërsa puna e mbëlsirav është pasion që nuk më i me lanë asë njëherë. Një numëri shumë të qytetarëve nga Kosova e nga diaspora drejtohen te Gentiana me kërkesa nga më të ndryshmet për realizimin e befasive, duke mos mbaruar këtu. Në klientelin e Gentës ka edhe persona të nacionaliteteve të ndryshme, kështu, duke ka përcyer kufijt etnik. Është shumë interesant se ende pa përfundu, do me thonë, trajnimi i mbëlsirave, më ka një porosi për një dasëm, do me thonë, për një torte. Do më thonë e dina që shfar torte bëna për darsma dhe shka është interesante për me cek që ka qenë një emocion mjaft i madhë për mu, se ishte hera parë do më thonë për një klientë e bëna një mbëlsirë, po me shumë për kështim do më thonë edhe ja rrita. Emocione mjaft shumë kumë pas, sa që dekori i torte diçka ka qenë me lule, me emrat e të martuarve, do më thonë kjo ka qenë. Qka është interesante mu cikë se na nuk kemi, do më thonë nuk marim surpriza vetëm prej diasporës, do më thonë që i përkesim shqiptarve, por marim edhe surpriza tjera që i kum pas një 4 surpriza, qka është interesant mi cikë, kanë qenë 2 kineze, një do më thonë nuk kanë edhe një pej Amerikës, Amerikanë edhe një Angleze. Qka është për me cikë të kjo surpriza kineze, është kërë më ka shkru mbas pares në Instagram, ku me ndu që është një Instagram fake dhe veç është të shkru dikosh, po gjatë bisedes me ta dhe e kum po që është e ka për seriosisht dhe e kena realizu. Surpriza u kam për një pronart një hotelit të në Prishtin kena pas me tërgu. Edhe jo Amerikane, do me thonë aja ka pas për një shoqet vetën në Ferizaj, edhe jo Anglezja në Suarek për shoqen e vetë. Hapja një lokali është ndër për zonjën Matoshi, e cëla zdo të dërzohet deri në realizimin e saj. Genta Skek nuk do ndalet asë njëherë, dhe qka është e veçanta që primare për mu është hapja një lokalit, po normal dhe surprizat mos më ndalë. Suksesi Gentës vjen jo vetëm nga aftësitë e saj në kuzhinë, por edhe nga pasioni saj për të sjellë gëzim dhe lumturi në jetet e njerëzve.